Në ditën e nisje së fushatës elektorale për zjedhet lokale në gjash bashkite vëndit, Prokuroria përgjithshme filloj verifikimet për kandidatin e pëdës në Rogozhin, Ferdinand Saraci. Ishte kërkesa këqëzës që voj në levizi organin e akuzës, pasi në formularin e dekriminalizimit, Saraci ka deklaruar se ka qeni dënuar më përpare në Itali për armbajtje paleje. Në këtë formular, a i është shpreur se ka qeni dënuar me 4 muaj burg dhe 100 mili reta gjop në Itali për armbajtje pa leje në banes, ndërsa i është referuar kodit penal italian. Në këtë formular, Saraci ka shpjeguar se ka ndryshuar emrin nga Fredi në Ferdinand. Tashme dosja ndodhet në prokurori në sektorin e dekriminalizimit, aty prite që të bëhen verifikimet të duhura në bashkëpunime palen italiane. Gjithashtu prejte që zyre dhe kriminalizimit t'i dërgoj Italis letër për rësi për informacione më të plota për kandidatin demokratë të Rogozhinës, si që janë emri apo shënjët e gishtave, nëse e është i përfshirë në aktivitete kriminale të tjera apo jo. Në bas të hetimeve që do të kryhen nga organi akuzës, pritë që kjo që zë të vendosë mi fatin e Saracit, i cili mund të rizikoj edhe të përjashtohet nga gara elektorale.